Shqiptarët sot shënojnë ditën alfabetit, drejtori i muzeut ankohet për probleme të shumëta. Në propozim bugjetin për vitin ardhëshëm për posë shpenzimeve për pagat, nuk parashihjet as një investim për muzeun në alfabetit. Grujevski balë për balë me janevën, meret në pyëtje si dëshmitarë. Kasapi Bosnjës, Ratko Mladic, dënohet me burg të përjetëshëm për genocid, krime kundër njëzimit dhe krime lufte. Mirë mërëma me më edicion lameve, në qëndrojt lajmeve këtu në televizion shenja. Sot që festa 22 nëntorit, dita alfabetit Shqipi cili u unifikua 109 vjetë më parë në Kongresi në monastirit. Kongresi në monastirit u shvillua mes 14 vjetë dhe 22 nëntorit vitit 1908. Në të morën pjesë 50 delegat nga 26 qytetet nëryshme, klube dhe shoqata. Në këtë kongres u miratua vendimi për të që të pranohet alfabeti latin me disa ndryshime të shkronjave duke adaptuar ato për gjuhën shqive. Kryetari i kongresit u zgjodh Mithat Frasheri, kurse nën kryetari ishin Luigi Gurakuqi dhe Gjergj Qiriazi, ndërsa motra e tij Parashkevi Qiriazi ishte gruaja e vetme në këtë kongres. Për ndjekur atmosferën festive në Manastir, në Muzeun e Alfabetit e kemi kolegun me Mefail Ismailit, të cilin duhet ta kemi në linjë të drejtë për drejtë në këtë moment. Përshëndetje Mefail. Përshëndetja avdi, atër ashtu si që paralemruat edhe ju ndodhemi dhe vazhdojmë të qëndrojmë pra në kryeqitetin alfabetit shqiptarë, nëse mund të quaj. Ashto, si që e din tashmë ashtë më edhe ma heret i kemi informuar për të gjitha aktivitetet të cilat umbajten në, në këtë qytet plë pra, në muzeu në alfabetit të Gjuhës Shqipe me rastin e 190 vjetorit të shënimit të kësaj feste. Unë po a bëj vetëm një përshkrim të shkurë të të aktiviteteve, pra që e mëngjesit sot në këtë qytet është vërrejtë një atmosferë të jetë festive ku muzeu i alfabetit është vizituar nga një numëri math i vizitorve duke nisë nga nëzënës të shkollave të ndryshme si vendi, ashtu edhe prej Kosovë dhe Macedonie, por ka pasur edhe vizitor të organizuar në grupacionet të ndryshme dhe me vetë iniciativë të cilët kanë ardhur dhe kanë vizituar shtëpinë e alfabetit. Njëri prej aktiviteteve kryesore ishte rrethorës 15 kur në shtëpinë ose në muzeun e alfabetit erdhën edhe funksionarët e pushtetit qendror këtu në në, në këtë shpit të cilët e vizituan atë, ndërsa po ashtu do të thotë Uh, kishte edhe funksionerit ose profesues të institucioneve kulturore dhe arsimore nga uh, uh, Shqipria dhe uh, Kosova, ku si mës informatëve pra kishte profesues të Ministrisë të arsimit uh, Shqipris dhe Kosovës, por edhe nga Ministrit e Kulturës të këtyre dy uh, vendeve. Ne me këtë datë, thonë për këtë rast, përamelici në 9 vjetorin e alfabetit të gjuhës shqipe, vëmë edhe një mini intervistë me drejtorin e Muzeut të Alfabetit, Zotrin Noer Arslani, cili foli për gjendën aktuale të saj shtëpi por edhe me atë se çfarë ato planifikojmë. Leta ta ndjekim intervistën. Dritore, atër, a mund të regoni si që ndronë situata momentale në talë me shtëpinë alfabetit këto në manastirë? Që është i tjetër që bisedohet shumë në përmedja është edhe konteksti pronsor, i cilin dohet me dy dyqanet posht objektit, por edhe me fasatën dhe riku që ndronë problemi me to, ose zhida e problemi me to. Me thënë, me dyqanet që ndohet në përdejës të muzet, kemi arritur një marveshje me pronaren të dyqaneve, ku muzeu ja merë me qira pronarit, janë lejuar mjetët financiare nga në e Ministrisë e Kulturës. Edhe ajo që është kryesore edhe ne që na intereson që në katin i në muze, në tarmen, nuk du të qiten plaka tjera mikës edhe mjetët tjera sanitare, du të shrizoj ato hapsira muzeu i alfabetit të gjohë Shqipe. Kërse sa i të konë, fasadas muzeut, fasada është ndërtuar në vitin 2008, në thë, me rrasën e 100 vetorit të themelimit të alfabetit të Shqipe. Unë si u dhe heqës i këti institucioni, e kam partë arësueshme që më shkojnë atë rukë të marim mjetën nga anaj Ministrisë së Kulturës, sepse u realizuaj projekti i Ministrisë së Kulturës, mirë po nuk ishte shumë afadgjat. Kam aplikuar në IPA fondet, vitin të kaluar, ku është themeluar edhe një projekt me të gjitha fazat, Projekti a ka kaluar në revizion të qendra për konservim nacional, gjithashtu e kemi marrë dhe lejen për konservim nga nga Ministrisë të Kulturës, edhe nga 39 projekte të aplikuar dhe të miratuar nga Unioni Europian, projekt jon ka qenë më i mirë. Shpresojmë që deri nga viti i ri, ta në shkruem me Unionin Europian, edhe prej ditës që kure kemi në shkruar kemi a fatë 18 mujor për të realizuar këtë projekt. A është imjaftu e shumë numri i të punësuarve këtu në Shëpinë Alfabetit dhe a është të parashikuar dhe të tëtë të që të pranonit të punësuar të ri dhe a prashirët kjo të në mos në projekt budgetin për vitin 2018? Po, kemi biseduar, jemi, jemi, jemi në bisedime edhe me... Keverinë e Republikës e Maqioninës, gjithashtu edhe me Ministrinë e Kulturës dhe kemi, kemi disa sinjale pozitive që në fillim të vitit të arshëm do të ketë edhe të reja, të rritet numrit punësuarve në muzej këtu, i stafit punues, të jetë më kualitativ edhe ashtu me dhënë. Për në fund, qëfar ju si drejtori institucionit dhe të këshit përrositur të gjithë institucionit relevante që të bëjnë më shumë për këtë monument kështë të rëndësishëm historik dhe të të, të për shqiptarët dhe cila dhe të ishte përrosia ju e për gjithë? Kërkesa ime si drejtor nga ana institucioneve të tjera është kryesore bashkëpunime. Dhe me thonë bashkëpunim, unë të themë se edhe është në nivel, kemi bashkëpunime dhe me institucionet të tjera, Kemi bashkëpunim edhe me Ministrinë e Kulturës Republikës e Shqipërisë, si dhe ta sajtë Republikës e Kosovës. Unë që ka mund të themë që përveç vizitës të muzeut të alfabetit të gjuhë Shqipe, besësit të tjetër të nuk në nevojtet. Ne jemi të hapur, ne kemi themeluar institucionë nacional muzeu e alfabetit të gjuhë Shqipe për të gjithë vizitorët. Dhe, për shërë që rasin, bëj një apel që, jo veç kur të nëntori edhe dit alfabetit të ju Shqipe, po gjatë tërë vitit kemi vizitor. Me drejtorin e shtëpis të muzeot të vërinë a erës planin, uh, për momentin bas aktiviteteve të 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 përmenda dhone para prakisht, tash në uh, Pallatin e Kulturës këtu në Manastir përmbajet një koncert gajla ku uh, sigurisht që janë të planishëm uh, shumë qitetarë nga gjithë uh, vendet uh, shqiptare dhe përfaqësues të jetë ndryshëm. Me këtë koncert gala do të mbyllen edhe aktivitetet për sot për të jetë Me këtë koncert gala do të mbyllen edhe aktivitetet për sot për ditën e alfabetit dhe uh, për gjithë të tjerat, nëse eventualisht do të ndodhë diçka tjetër brenda edicionit ose edhe më tej ne uh, do të jemi në kontakt. Gëzuar edhe një gjithë shqiptarëve këtë festë dhe shpresoj të shihemi gjithmonë në festat të mira. Avdi Falemderit për informacione, falemderit edhe për i kolegut operator Valon Kelmendi, si li ka qëndruar gjatë gjithë ditës me kolegu me Fajlis Maili në Manastir. E pam pra atmosferën festive, pikrish në muzeu në Manastirit, në muzeu në alfabetit, pra dhe tani të shohim një dimension tjetër sej për këtë muzeu të alfabetit, pra as një qindark për këtë muzeu nuk është ndar as në bugjetin e viti 2018. Qeveria ka parashikuar vetëm 22.000 euro për pagat e të punësuarve, por jo edhe para për investime kapitale për të përmirësuar gjendin objektit. Sa për krasim, 10 milion denar janë darë për investime kapitale në qendrën memorialet të Toshe Proeskit edhe për kunder premtimeve të një pasnjeshme për riparimin e objektit të muzeu të alfabetit në manastir në bugjetin e vitit të ardhë nuk është parapar as një qindark për investime në këtë monument i cili ndodhet në gjendje të mjerueshme. Shume e vetme parapar në bugjetin e vitit 2018 për muzeu në alfabetit janë 2.600.000 denar, apo rrëdhë 22.000 euro, që të gjitha këto për paga dhe kontribute por edhe kjo shumë nuk arhinas një përqinqin e bugjetit të parapar për veprimtarit e muzeve në Macedoni. Në bugjetin e vitit të ardshëm për këtë kategori janë darë dhe 6.8 milion euro, ndërsa shumë e ndarë për muzeu në alfabetit përbën vetëm 0.6% nga totali, ndërkon nga ana tjetër. Për muzet dhe veprimtarit e muzeve të tjera në vendi janë parapar nga vjetra miliona deri në cindra miliona denar. Shuma prej 2.600.000 denar të ndara për shtëpin e alfabetit e gjuhës Shqipe është shuma më e vogël nga të gjitha shuma të ndara në sferën e kulturës dhe për objektet kulturore. Nga 6.6 milion euro sa janë darë në total për veprimtarit e muzeve në Macedoni, rrëdh 2 milion euro janë parapar për mirëmbatje të objekteve dhe pajisje nga sfera e kulturës. Monumenti i Kongresit të Alfabetit të Gjuhës Shqipe në Manastir ndodhet e fundit në listën e institucioneve kulturore, përsa i takon shumës që ka përfituar në bugjetin e vitit të ardhëshëm. Shuma e ndarë për muzeun e alfabetit është sa një e katërta e shumës e parapar për qendrën memoriale Toshe Proevski në Krushev, monument ky që përfiton thuaj se në bugjetet e se cilit vit me radhë. Për dalim nga 2.6 milion denarët e dedikuara për muzeu në alfabetit e Gjuhës Shqipe, qendra memoriale e Toshe Proevskit, ka fituar 10 milion denar për investime kapitale gjegjesisht për ndërtimet e objekteve. Objekti i muzeu të kongresit të alfabetit të gjohës Shqipe në manastir ndodhet në gjendje të rëndë dhe shpesher ka qenë në qendër të premtimeve para të partis Shqiptare në pushtet. Shpesher, ki objekt ka qenë edhe në fokus të sulmeve nga të cilët as njëher nuk janë zbuluar nga autoritetet e rendit. Hapsirat të muzeu të alfabetit shvritezon edhe për biznese private dhe ky problem nuk është zgjidhur edhe pse po ashtu ka pasur premtime të shpeshta. Edhe shëqëria civile ka mbajtur aktivitete me rastin e 190 vjetorit të alfabetit, pra shëqata kulturore vizioni më ka shënuar këtë dit për mes një aktiviteti simbolik në të tovë. Aktivistët e kësaj shëqate ka shëpëndar 400 libra për kalimtarët e rastit. Në frimën e shënimit të 22 nëntorit ditës e alfabetit të gjuhës Shqipe edhe të rinjë të shëqatës kulturore Vizion vizionem, kanë mbajtur një aktivitet simbolik në qytetin e të tovës, Këtë vit, ata kanë shënuar këtë datë historike për popullin shqiptar në përmjet një aksionje për shpërndarje në librave falas para bibliotekës e këti qyteti. Me rastin e ditës alfabetit, nësi aktiviste në sektorin e vajzave të këshoqatë kulturore vizioni më, kemi vendosur që qytetarve tanë të aurojmë këtë fest duke udhuruar libra, kalimtarve të rastit. Njëmza Useni nga kjo shoqatë tha se kanë zgjedhur këtë vend pasi simbolizon librin dhe si pasaj, bibliotekat dhe librarit janë vendet ku duhet të fokusohet rinja. Zgjodhëm këtë vend pikërisht këtu para bibliotekës për të dhe një mesaj të rinjeve dhe studentëve se vendi tyre është pikërisht këtu para bibliotekave, librave dhe librarive. Ajo më te ka informuar se në kuadrë të këti aktiviteti kam planifikuar që të shpërndajnë rrëth 400 libra për qytetarët e të tovës. Ndrojmë të e më përdojshduar më tëj, me të me zhvillimet të tjera nga vendi, rrëdhë dy orë pyëtje për kryetarin e pëmëro të pëmënes Nikola Grujevski në prokurorin speciale publike si pas pësë pësë. Pës, Grujevski është tirur si dëshmitar, për një ras që është ende në fazën e procedurës para jetin more dhe si, rrë, si rrëdhoj nuk mund të jepen detaje. Grujevski nga nga tjetër thotë se kjo është tentimi speciales që të ambajat të si tem kryesorën opinion me qëllim që të mos flitet për të e qeverisë aktuale. Lideri i vëmëro dhe vëmënesë Nikola Gruevski ishte iftuar i prokurorisë speciale në cilësine dëshmitarit. Kure prokuroria e speciales Skatisa Janeva njoftoi se bëhet fjal për një jetim finansiar për marje provizioni në lidhje me energjin elektrike, duke potencuar se kjo është një rast kritësisht i ringa ana e pësëpës. Vo... Bëhet fjal për një jetim finansiar të prokurorison për marje të provizionit është në fazën para e timore dhe të gjithë mere në pyetje si dëshmitar. Për të njëtjën e tim do të thiren edhe personat të tjirë. Gjithashtu është të bërë ekspertize bisedave telefonike që kanë lidhje me këtë rast. Janë dy biseda që nuk janë publikuar në opinion për të cilat po bëjmë ekspertiz. është bised telefonike mes dy personave. Gruevski pas gati dy orë që ndrim në prokurori njoftoj se sot ishte i thirur si dëshmitar. Mirë po si pasi kjo është e kundër liqë me pasi pësëpës i ka kaluar koha për të propozuar raset të rej. Kaja. A i gjithashtu tha se pësëpëndër merë hapat e tilë për të lënë në nëhije, si pas ti dëshmite e qeveri Zaev. I iftuar nga PSP si dëshmitar për ndonjë, një, si që thana ta jetim para prak të tyre. Ju të regoa se këtë që po e bojnë është kundër ligjit, sepse mandati i tyre ka skaduar që moti dhe që këto procedura para jetimore që ato po i bojnë janë maltretimi qytetareve dhe ata praktikisht po punojnë kundër ligjit. Por, për të mos dalë se unë nuk dua të vi, erda dhe u përgjigja disa pyetjeve. Unë e di që qëlimi tyre është që unë të jem këtu para gazetarve dhe të jap këtë deklarat dhe të flitet për këtë e të mos flitet për gjera tjera që kanë të bëjnë me qeverin e Zaevit. Përshkak se bëhet fjal për procedur para jetimore as prokurorje speciale dhe as Nikola Gruevski, nuk dhanë detaje se për qëfar rasti bëhet fjal konkretisht. Ndryshe Nikola Gruevski është i dishua në disa raste të pësëpës, ndërsa për rastin shuplakat në qender tashmë ka filuar edhe procesi gjyqësorë. Dënim me kusht prej 6 muajve ka marrë njëri prej të akuzuarve në lëndën target fortesa të përkërurisë speciale publike i cili në procedur me vetë iniciative ka pranuar fajnë. Kjo është akjukimi i parë fuqip lotë për lëndën që po zhvillon kjo përkërurisë. Specialja kumtoj se në këtë lëndë është ndarë procedura penale për personin e dënuar, identiteti cilit nuk kumtohet ndërsa për cilin në bas të pranimit fajt është sila gjykim më 7 mëdjet në dalë. Personit akuzuar i cili u gjykua për pjesë marri në target, për ndim të autorit në kryrën e veprës penale, gjësisht fshirje të logove në drejtorin për sigurit dhe kundrës vullim, i është shqiptuar dënim me kusht për 6 muaj në burg me kusht që të mozë e përsërisë veprën në 2 vitet arshme. Propozimi për u theksua nga ana e kësaj prokurorie ku u mor parasysh interesi i personit akuzuar për përfundim më të shpejt procedurës si dhe ekonomizim dhe efikasitet të procedurës theksojnë nga specialja. Në lëndën e bashkuar Target Fortesa është akuzuar të akuzuar pra janë i shefi i drejtorisë 5 në MPB Goran Gurjovski dhe impunsuari në DSK Nikola Boškovski, të cilët në paraburgim në Greqi si dhe ish ministre e MPVs Gordane Nkullovska, ish drejtori të SKS Sashë Mjalkov dhe shefi kabinetit Mjalkovit Toni Akimovski. Gjukacit e apelit ka vendosur që dy bomba prej të cileve një republikuar të jenë probë në lëndën Titanic 2. Në këtë rast janë të guzuar me Thaci dhe Sasho Mjalkov ishë antare të këshëzës Bedredin Ibrahimi, Aneta Stefanovska dhe Vlad, Vlad Kostojanovski për antarin aktual të këshëzës Sasho Sërcevsi dhe pes gjukatës të administratives. Biljana Nikodinovska, Petrovska, Lidja Ivanovska, Blagorodna Arangjelova, Gazmet Fazliu dhe Aneta Gjigero. Berova. Gjukata apelit javënashme do të vendosë për bombat si propë në rastet titanik dhe tortura. Kjeverit e Macedonis dhe Bulgaris nesër në strumic do të mbajnë mledhje të përbashkët ndërqeveritare me fokus në projekte të përbashkëta të dyja vendeve. Këm ledhje të dy kjeverive vjen pas në shkrimit marveshje së përbashkët në gusht të këti viti. Republika e Macedonis dhe Republika e Bulgaris nese në shtëpina rëmës në strumic do të mbajnë sancën e parë në tërë qeveritare. Si që këmdoj shërbimi qeveritar për media, prite që në sancën në të cilën duhet të takojnë dy kryeministrat Zoran Zaev dhe Bojko Borisov, do të nënshkruen marveshe dhe memorandume dhe të mbahet konference për bashkët për media. Të për tani nuk kumtojnë detajet për përbërjen e ekipeve të cilat do t'i kryesojnë kryeministrat krujë e dy vendeve. Prite që në fokus të bisedimeve të jetë avancimi mardhënjeve të mirafqinësore gis Bullgaris dhe Maqedonisë, si dhe tema tjera në interes të përbashkët me qëllim të përforcimit të dialogut dhe partneritetit midis dy vendeve. Seanca në mes qeverisë së dhe Bullgarisë është caktuar që në kohën kur kryeministri Boyko Borisov ishte në vizitë zyrtare në Shkup, në fillim të gushtit të këtij kur edhe është lidhur marrëveshja për miqësi dhe bashkpunim dhe pjeqënsi të mirë mes dy vendeve. Pas nënshkrimit të kësaj marrëveshjeje kryeministra Zaev dhe Borisov patën deklaruar se do të realizohej një projektë që lidhen në gusht me koridorin 8. Se kjo marveshje do të përmirsoj infrastrukturën e të dy aventeve dhe do të hapë mundësit e reja për mardhënje ekonomike dhe se do të lehtësoj procedurat doganore. Lidhur me këtë marveshje pa të reaguar vëmëro dhe pëmëneja opozitare duke e cilësuar atë si marveshje kapitulimi. Vëmëro dhe pëmëneja pa të kritikuar qeverin e Zaevit se nuk është angazhuar në përmirsimin e disa teksteve kontestuese nga marveshja me të cilat si shkanë teksuar nga vëmëro mund të dëmtojnë interesat komptare të Macedonisë Gjuha dhe Histori qeveria e saj. Vëmëro të pëmëne publikisht pati dekleruar se nuk do t'ja përkrahje kësaj marveshjeje. Kasapi i Bosnjës Ratko Mladic dënohet me burg të përjeshëm për genocid, krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Publikohen pamjet të ushtarit të koresë e verju të si luqelua nga kolegët e ti gjatë tentimit për të kaluar në kore në jugut. E të mëtejmë e shvillimet nga rajoni dhe skena drugomtare, Kasapi Bosnje Sratko Mladic është shpallur fajtor për gjenocid dhe është dënuar me burk të prieqëm. A i dhe forcat nën në komandën e ti u shpallën fajtor për gjenocidin e kryër në Bosnje, veçenërrisht në Srebrenic, që përshkryet si mizoria më e keqe e Europës që nga lufte e dytë botrore. Gjukata ndërkomtare penale për i Shugoslavin ka shqiptuar dënim me burk të përjetëshëm për i komandantin Serb Ratko Mladic. Gjukata e Hagës dënoj Mladicin i njohur si Kasapi i Bosnjës me burk të përjetëshëm për krime kundër njerëzimit, gjenocid dhe shkelje të ligjeve të luftës. A ju shpal fajtor për dhjet nga gjithse njëmbëdhjet akuzat që gjendëshin akt akus. Ish generali Serb për dënuar dhe për gjenocidin e Srebrenicës në Srebren ushtarët serb vran mbi 8000 meshkuj bosnjak. Gjykata shpalli sa e është përfshirë në gjenocit, persekutim, azgjesim, vransje dhe akte që të transferimit me forcë në Srebrenic. Kras gjenocidit në Srebrenic, mladi u shpall fajtor dhe për përdëbim, azgjesim, robrim, vransje, deportim dhe sulma antiligjore kundër civilve. Ndërka që mladi nuk është dënuar për pikën akte akuzës në të cilën akuzoj për gjenocit në qytetet e tjera. Gjukata vlerësoj se veprimet e mladicit kishin për qëllim largimin e përhershëm të musliman dhe boshnjak dhe kroatëve boshnjak nga teritori pretenduar i serbëve të Bosnjës, than gjukatësit. Në kuadrë të këtyreve primtarive, krimet të tjera po ashtu janë kryer gjatë konfliktit, përfshirë marjen peng të personelit të okobës për të detyruar naton të, të tërhiqet nga kryerja e sulme vajrore kundër objektivave të serbëve të Bosnjës, ndërsa gjatë sancës për shkrimi i krimeve bëj dhe grafikisht me detaj vaj të ekzekutimeve, ndarjeve të detyruara dhe torturave të të burgosurve. Gjukatësit për ashtu thanë se forcat serbet të Bosnjës në komandën e Bladicit këshin marë pjesë në njësër krimesh lufte. Këto forca u shpallën gjithashtu fajtor për përhapje në terrorit në mesin e populatës civile në krye qytetin Sarajev dhe në pjesë të tjera të Bosnjës në përpjekje për të spastruar disa teritore të caktuara nga jo serbet. Mladi Gjirkuri ishte njëri u me i kërkuar në Europë, pas rolit të ti në luftën e Bosnjës me zviteve 1992 dhe 1995. A ishte komandant i armatës Republikës Sërpska. Mladi që një gjithashtu për e thimin e për të Sarajevës, nga na e forcave të ti që zgjati 1425 dit, që është rrethimi më i gjati një kryoqytetin e historin e luftës moderne. Si pas akt vendimit, dvendimit, Mladic kam bikqyrur vrasjet, terrorin dhe sulmet e paliqmen dajt civileve në qytet, i cili ishte shënjester i sunmeve të regullta me mortajnë bioluftetarët, si dhe gjuajqeve me snajper. Duke përdorur identitet të reshëm, Mladic ishte fshehur 16 vite, ndërsa u arestua në Serbi më 26 maj të 2011 pas shka u ekstradua në tribunalin e Hagës. Pas shpalje sakt vendimit të gjykatës, presidenti i Serbiz Vucic deklaroj se të gjithë e kanë ditur epilogu në gjukimit të ratë kom ladicit. A ju bëri thirje qytetarve të Serbiz të shohin të ardhmen, ndërko aktivist civil Serb thonë se vetë verdikti gjykatës fletë mjaft se për qfar komandanti dhe ushtrie bëhet fjalë, duke shtuar se shkaku i oficerve të tilë, shëqëria Serbe ka humbur perspektive në qytetrimit. Gjukata themelore e Prishtinës ka lëshuar urdhër arrest për deputetet Albin Kurti, Donika Kadaj Bujupi dhe Albulena Hadjiu. Vendimi gjukatës e rëdi pasit akuzuarit nuk janë paracitur në seansë dhe pse kjo gjukat kishtë lëshuar një urdhër për ardhje me detyrim në seansë. Tren nga katër deputetet të levizës vetëndosje nuk u paracitën sot para gjukatës themelore të Prishtinës për rastin e hedhjes së kazit të cilës në kovendin e Kosovës. Në seansë ishte i pranishëm vetëm deputeti Faton Topali ndërkon në seancë, sot nuk u paracitën as të dëmtuar rasti deputetet e pdk Flora Brovina dhe Blerta Deliu Kodra. Ndryshe, seanca gjithësore ndaj katër deputetëve të lëvizjes vetëndosje është hyrë në afat të pacaktuar deri në krijimin e kushteve për mbajtjen e seancës. Publikohen pamjet e ushtarit të Koresë Verjut, i cili u qëllua nga kolegët e ti ushtar gjatë tentimit për të kaluar në Kore në Jugut. Zëdhën si komandës OKB-s në Kore në Jugut, koloneli Amerikan Chad Carroll në një konferensë për media ku publikoj video në ushtarit Korean. Tha se me këtë ras që ndodhi më të rëmbëdjet në torë në Pan është shkelur marveshja në pushimit e cile i kishtë të dhenë fund luftës e Koresë gjatë viteve 1950-1953. Në video shihet se ushtarive veri koreanin cili kishtë shkuar në kufi me një gjip është qiluar nga kolegët e ti ushtar për derisa po përpikjej të ikte në jugë. Shihet se a i ka rënë në tok pasi që është qëlluar të pak të herë me armë dhe se ushtarët e koresë e jugu të kanë marrat duke e zvaritur në tok. Pas në gjarjes, ushtarë i koresë e verju është të dërguar në qendrën mjekësore të universitetit Ajo në afërsit të Seulit me një, me një helikopter të komandës OKB-s qeveria Washingtonit ka ziruar sankcionet për izoluar në aspektin ekonomik koren e Veriut të cilin e ka futur në listën e shteteve të cilat mbështesin terrorizmin. Prezidenti Shubaz Donald Trump po bëm marrëdhënieve ekonomike dhe diplomatike me qeverinë e Penianit në mënyrë që të mundësohet izolimi i Koreas Veriut dhe kthimi i saj në tryezën e negociatave. Presidenti Amerikan Donald Trump ka bisetuar për mes telefonit me homologun e ti Rusë Vladimir Putin, ku mes tjera është ata kanë folur për nevojën e pacjes në Siri dhe Ukrajin, njëfton shtëpje e bardhë. Si, si pas shtëpisë bardhë, Trump dhe Putin diskutuan po ashtu për ringjallën e bisedimeve të kombeve të bashkuara për zgjidhur në mënyrë paqësore luftën civile në Siri, për t'i dhënë fund krizës humanitare, lejimin e kthimit të sirianëve të shpërngulur dhe sigurimin e stabilitetit të Sirisë së Bashkuar, pa intervenime dhe parajsat e sigurta për terroristët. Putin e ka informuar Trumpin për pikat kryesore të takimit me Assadin, ku lideri sirian kishte konfirmuar për kushtimin e tij ndaj procesit politik të reformave kushtetuese dhe presidenciale ka njoftuar Kremlini. Të dy liderët kanë theksuar nevojën e luftimit të terrorizmit në gjithë lindjen e mesme dhe azin qendrore. Në të tjera Trump dhe Putin kanë biseduar për mënyrat e implementimit të paqes së qëndrueshme në Ukrainë dhe nevojën për presion ndërkombëtar ndaj Koreas së Veriut. Kryeministri Libanit Saad Hariri, cili si tha se ka dhënë dorëheqje nga posti i tij gjatë qendrimit në Arabinë Saudite më katër nëntor, ka mbritur në vendin e tij 17 ditë pas dorëheqjes. Hariri është këtyr në Liban pas dorheqës së ti të silin e njoftoj në një transmitim direkt nga kërë qyteti Arabi Saudite Riyad pas takimeve të zhvilluara në Egjipt. Hariri ka ullëtuar në mënyrë të befasishme në Qipron Greke, prej ku kam rritur në aeroportin dërkomtar të refik Haririt në Beirut. Saat Hariri është lërgua në masat sigurisë nga aeroporti dhe pas një vizite në varin e ishkry mnistit të refik Hariri, i cili u vrasi pasoj një atentati. Thuet se a do të shkoj në banes mesën e ti. Ishkryminis i Libanit Saad Hariri pas njëftimit të dorheqjes nga të e ti më katën nëntor, a i shvilloj takime me mbretin e Arabis Saudite Salman bin Abdulaziz si dhe takime në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe në Francë. Se fund mi Hariri ka zhvilluar një takim në Egjip me presidentin Abdul Fattah Al-Sisi, ndërsa më pas shvilloj një vizit në Qipron Greke. Hezbollahu dhe Irani destabilizojnë rajonin. Jemi shqetësuar se ndaj meje mund të kryet atentat, ka thënë Hariri në fjalimin e tij të dorëheqjes, të cilin e deklaroi më 4 nëntor nga Riadi, pa kaluar ende një vit nga marrja e votbesimit për qeverinë të cilën e kishte formuar. Dhe këtu kemi përfunduar me këtë edicion të lajmeve të ndruar shikues, ndërsa ne së do të akohemi në edicion e radhës pasorës 23 dhe ratemi në veqin.